Përshëndetit ndërruar gëzdar, sot jemi këtu së bashku me zotnit Shevket Kuqi, pronar i kompanisë Solit nga Kosova, i cili dhe me thonë, si që një njëftuar edhe më herët, është edhe investitori pa që ka shprehur vullnetin e tij që të investojë në komunën e Preshevës. Sot është para part në Preshevë që të jetë një ditë feste, një ditë gëzimi për të gjithë qytetarët e komunës së Preshevës, pasi që sot është dashur të kurorëzohet mundi 7 mujor që kemi bërë ne si komunë e Preshevës për prurjen e investitorit të parë në Preshevë. Kur e them mundin, e them se sot është planifikuar që të nënshkruhet kontrata në mes investitorit Solid dhe kompanisë QIK që është në falimentim për marrjen në shfrytëzim të objektit të paraqartë ku është dashur që nga sot të fillojnë punimet për renovimin e atij objekti dhe prurjen e makinave që të fillojnë ku është paraqartë pasaj pas 2 muajve që të fillojnë edhe prodhimi i këpucëve në komunën e Preshevës. Gjithashtu si pikë e rendit ditës, para nënshkrimit të kontratës ka qenë edhe situata politike këtu në komunën e Preshevës, ku zoti Kuqi ka marrë informata se komuna e Preshevës gjendet në një krizë të thellë politike dhe sot ai gjithashtu ka marrë edhe një qëndrim të tij. Dhe për këtë qëndrim do t'u lejoj vetë zoti Kuqi ta shprehë këtë. Nga përshëndetje, unë e shëqet këmë si jam nga kompania Solid për hirë dhe informacionit për këtë popull të Preshevës edhe nga populli që vini unë nga Kosova, unë dua dhe këtë atë sqarohëm një se nuk i përkasë asë një partijës politike, asë atje, asë këtu. Çka më ka lidhë mua me këtu, me këtujin, atë me Preshevën, ka lidhë vetëm një ke vizioni i atë kryetarit atë të në Shqiprin për Arifi, edhe stafin i cilin e ka, një staf shumë i avancun mintelektualisht, profesionalisht. Kjo punë është njësë i ka di 7 muaj. E kemi njësë ati në një projekt shumë, ka shumë ati interesant, ka të ambicios. Nuk ka të bëj ardhja ime vesh me hapje në një fabrikës këtu, ose të një përfitimi në ngushtë. Ardhja ime këtu, kër ka qenë bisedat e pare, kam qenë që si ati të ka të zhvillu hëtë ati komiteti biznisit i këtu, dhe të tëtë, ne kemi përnu ati në hapjen e një zonës ati të industrisë, andaj hapjen ke fabrikës të këpucat që të dalin këpucat ati nga Preshevë, së qysh dalin këpucat ati nga Zuajka, e cilët janë ati prezent edhe në shtetet e BE-s. Andaj vizioni jonë ka qenë që të hapet edhe një paralele e shkollës mesme profesionale të këpucarisë, që ata në zonësa të krymë një praktikë edhe të bëhat shembullë se si përgatit atë të një nëzënsë për me shkollë me shkollë atit mesve teknike dhe thotë nuk ka projekti jo nuk është një projekt atë i sot për njesër mua me zotin kryetar më ka deshë vëtëm 5 minuta të atit mirë veshë ne mi morë shumë heret veshë edhe kemi qua atit procesët. Unë sot, po është të vërtetë që këmë pasat i me nënshkruat dhe i kontratëm, po me shumë dëshprim, zhgënim i kom dëgjue kë informacionit që këtu ka një kriz në të politikë në komunë. Ju thashtë se nuk jam ajt njeri politikë. Për mua është me drejtë e këti poklit të letat i të vendosë. Vendosë kanë do me pasat i kujtore. Une ka lirë këtu atë vizioni i tina, i ti atë zhvillimor. A kompania Solid
i ka kryer të gjitha, ka të gjitha përgatitjet. Çak edhe kanë filluar edhe pajisjet me ardhat në komunë. Këto do t'ja jap disa fotet e juja, që ne, që pajisja ka filluar të vinë, këto janë fotot, ke pajisja që ka ardhë, ka mrije, për fabriken kanë atë imbërshim. Do t'ja jap atë një kopje komplet të një. Edhe, sot kemi pasat i me nënshkru, kontratën atë i përfutim dimtare. Mirë po, me një krizë në politika që une nuk e di nesër di qëfar kryetari do t'ketë. Qëfar stafi do t'ketë e një kryetari, për mu nuk është edhe në pytje vëtëm të më di një kryetari, po është në pytje qëfar stafi do t'ketë. Qëfar ngritë e profesionale do t'ken se venin nuk ka mundësi ati zhvillohet me njerëzë. Si cila kohë ati ka njerëzë të vetë. Koha luftës i ka njerëzë të vetë, koha kepaqës i ka të vetë. Kështu që ne duhet këtë me pasë ati të kjartë. A falimit shumë për ata njerëzë cilë të kanë kundibuar, buhet i përgjendje, për që është e zhvillohet duhet të shohet ati një brezë të tri. Unë e shohë këtu një konflikt mes breznat edhe vizionat. Vizioni vjen keqin dhe se këj popull e lëshën këta. Se unë në fund fundit shumë, nuk e kam ati problem. E kam ati kupësin, e që kam ati 15 km të ardhërsi, edhe kam rrugën shumë të afert. Unë të baje atë. Jo pse jam i lidhën me vëtën me këmë emën atë të kënoj, jam i lidhën me vizionin zhvillimor të kryetarit edhe këdhe të ekipit tina. Gjithë këta jam njerëz që i njohë, njerëz ati që kanë punua dhe në sajtë e në organizatët të atryshme këtë ndërkomtare për cilët kam atë respekt edhe kanë atë vizionit i zhvillimor. Mua, apjo thamë, ka lidhë vëtëm vizioni i zhvillimor. Jo atë i përkëtë. Dërgo që me qenë sërbra, jeni informuar me gjithë natuare politike për një preshevës me zhvillimet, në qovë se bëhet zhvërja koalicioni për mes alternativës për ndryshën dhe partijës për vëtërinë dhe vëtërinë dhe të rrishë të investimin të uaj që se ndrojët kërëtarën një të tjetë në Shqipërinë marinë? Nuk, unë e thashtë që nuk është atë mbytje vëtë në ke vëtëm atë kërëtari, këtu është kërëtari me grupin e vetë zhvillimorë. Nuk bëhet fjallë këtu këtu për një kërësorë, këtu bëhet për një ekip që kur me se lëshohet hëtë kërë rast dhashtë zoti më dhashtë dhe të fjallë a jeme. A me sakë, nuk ka pas ekip më të fort të zhvillimor dhe e sot asë këtu, asë e tjetën e. Su që unë nuk shumë shtirë, këllë komitetin i zdisë që të ka shumë shtirë, nëse nuk është ekipi që nëndonë për 5 vjetë e ashtëmën që të pohatë, jo ekipa ti që nëndonë sot për njësër. A, biznesi ka regullat e veta, ta që nuk lyp mendjet shnosh edhe vizion shnosh. Nuk lyp, ke nuk lyp ati politikë. Ok, në mërë pëllje tjetër? Ok, në mërë shumë.